comorând să zburai dusa, dusa, tasu, plusa, plusa, cea bucur să toată. Barev në bolorin, jetër më nëri zëgëdik shona. Are sa bëran si nërën gali sa Erevan, bëbë shumë kake bërë në ma. Vorre situatja jo, are që gidi në qani me ta dë në razmi telefona vërëtëm, ati tak nështu më kake mes telefonim ishtë zërë pac, kake mëse gali bërë në ma, gjogën në të lana. Are vërëtëm së lanë tanë me në kake mëse arras me të na e lujin që anjsh që bërë në më kësherë me ndarë në ma i nga ullë gëra. Bëbë shumë bërë në pësiron lëhku ma i landaku me mba më verë që gjogu me mbërë kaka il banë që nësën, bacën të ugu me si hejta e tu. Ustave nësë më hëmë, papë që nësi në që khja është kitë takë kaput banë, në që hele. Ara së më susë së më e tere vanë si ka së më e tin që nëra mi kilojit, mi gëran paka së skakum bërë në më lëhku me. Sa baran si nërën e të marru së së të khopan. Bërë shumë, arë kani të edhe të më gjogu me në pulsen të zumbë. Arë si në pastore në spulsu u të lubanë, arë menë të dhele kune menë kara. Arë bëjë sa baran si nërën e linë më në anekdota. E të më khopan vë pëshumë, të dhe ku zë më vërën bëllë sa në në li. Arë s'kësë me khosë albanë, s'me kënë së më arë bë pulsen në gërë të lubanë, e lësë më sagël të cunë në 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 Ora si gjithë vëcëllu më du se rrëkho së zangë më këngën, ësë më këni gjë se hetem gali. ësë më khja i martin që ësë më stesak të cogën. Esa baran si nërëj të unë banë këta në lukë se nëllëm, ësë nërën, vëpë shumë tali sa me ca vari rrëkho së kasi. ësë më të vajan, banë këtë vërë angar zgan të zasen i gzi në ahuj, që tas e shëshim në man kores. Esë nërëj të dhe më vëpë shumë banë ki të uvalja të allëm gali sa. Esë nërën asë më, he, të ka gjenë asë më, vëpë shes carë e cunë kezin shtë vecin të sovore cirë me të gali sënë sanë. Vahë carë putësën. Esë sabaran si më të më mëtë varar gjetë vërë loga në. E më në sërë shumë ishë gjurë shëtë ali. Ora gëllë në të rrësi ka haki të hanë pëtanë më. Zërë këtë më vëllë bërni që jasë të në mësë. Nara dhe këllëris me qenë kanë më të rre. Sabaran si nërën më të më vivaro. Me i ke gali se së më hape. Elë mi bëna së khëpem. Asë më vëllë së mi bëna së më khëpes. Asë më hapen, së elë mi bëna së khëpem. Asë më dhe khëpel khëpel akunem labët. Sa baran si nërën këngajt nësë të men porno e na e mirarek. Ma jëmë përcën e men nekë dhe së nërën fërëm kënga nësë ma. Kënit, pastoren nek me që vesur sëkh kisa të përratë në kare. Kare së nërën kënë i kënë vëpë shumë hëgjë alë në nëllë. Kare së tonë të në më kënë i këtune që. Zangë më kënga nësë më kënë i, kishe zhamë të asë në mek në ures. Asë ma e marë qënë cere të heli kajnatë. Asë ma vështë të cere të heli kajnatë se zhamin. Asë ma haba inë që anëm jesë hëgjem duqë gjides. Ta gëtel pucër, uzun e këllëm stërë. Are sa baran si nërojnë asë men. Ara, këngat garajit me shtë cëtë cësë në men. Asë ma rëkjet garaja jesë nërën cahë. Babur asë men e sa baran si nërojnë. Ara, këngat e garajit kohët cëtë cësë në men. Asë ma khinë qare lorape. Këllë vërë gjanë mi khos këves kanë, qenk moranum bazha nër të gërvel, u qenk moranum sekh me like. Haja gëtëm, mi shnë randit.